Një prej përballjeve më të rëndësishme të xhirosit të 31 të Raiffeisen Superligës ishte ajo ndërmjet Prishtinës dhe Istogut. Vendasit me ambicie për të marrë fitoren që nënkuptonte shmangje direkte nga barazhi, kurse Istogu, me shpresa se një rezultat pozitiv në kryeqytet, i mban ende në lojë për të siguruar barazhin dhe për të ikur rënjes së drejtë për drejtë nga Superliga. Fillimi i ballafaqimit dukshëm në favor të Prishtinës, dhe që në minutën e 7 skuadra nga kryeqyteti fitoi penalti. Mirpo Labinot Osmani nuk ishte i sakt në gjuajtjen e vet nga pika e bardhë dhe rezultati mbeti i pandryshuar. Sidoqoftë, rastet për Prishtinën nuk munguan dhe pas një loje dukshëm më të mirë, skuadra vendase arriti që në minutën e 33 të kalojë nëpërsi kur Gentrit Begolli shënoi për 1-0. Pas pasimit të golit, Istogu i qartë se vetëm 3 pikshi i kryen punë, nisi të luajë dukshëm në ofanziv, duke lënë shumë hapësira prapa. Prishtina nuk e shfrytëzoi në disa situata, nga të cilat duhet veçuar rastin e Krishnik Lushtakut, që i vetëm me portierin tentoi ta parabollonte ato, por i mungoi saktësia. Në këtë mënyrë, pjesa e parë u mbyll pa shënime tjera. Në pjesën e dytë lojë tjetër, Prishtina më dominuese, por edhe dukshëm më e kujdesshme prapa, duke mos lejuar hapësira. Në anën tjetër, Istogu sikur ju ndal ai vrulli i pjesës së parë. Në një lojë të tillë, Prishtina pati të paktën edhe dy mundësi të 100% për të dyfishuar e përsinë saj. Krishnik Lushtaku me një veprim akrobatik tentoi të realizonte për 2-0, por shtylla doli aleate e skuadrës mysafire. Disa minuta më vonë, edhe Berat Hyseni në mundësi ideale pas daljes jo fort të mirë të portierit mysafir, me portën e zbrazët, sulmuesi nga kryeqyteti gjuajti jashtë. Deri në fund të takimit, Prishtina vargoi edhe disa raste të tjera, por të cilat nuk i shfrytëzoi, kurse Istogu dukej i skuadër e parazgjeshme në këtë pjesë lojë. Në këtë mënyrë, Prishtina mori fitoren mbas së më të rëndësishmën të këtij edicioni, duke e siguruar edhe matematikisht largimin nga barazhi.